është fakt i vërtet që në gjarët e fundit e Elbasanit janë rjedhoj e veprimit në rritje të policisë shtetit kundër elementve kriminal, pa dallime të çfarë do lloji, si dhe kundër potencialit të tyre kriminal. Si ministri i brendshëm, kam urdhëruar zhvillimin e një analize të plot dhe të detajuar të situatës në këtë qytet. Kam urdhëruar drejtuesit kryesor të hetimit në policinë e shtetit të instalohen dhe fokusohen në Elbasan. Kam kërkuar të analizojmë jo thjesht dhe vetëm ngjarjen e ndodhur, sikur se është pasqyruar në media, e cila ka në vetvete problematikat e saj, por një analizë shumë të plotë që të nxjerrë në pa shkaqet e vërteta të situatës kriminale lidhur me këto dy grupe kriminale, Qelajt dhe Çapjet, në Mosgaboj. Po, ashtu i kam kërkuar shërbimit të kontrollit të brendshëm dhe drejtorisë së standardeve të drejtorisë së policisë së shtetit të analizojnë veprimet dhe mos veprimet e policisë apo të individve të veçantë, pavarësisht detyrës që kanë.